Nuse më dhanë robninë. Jo, jo, 20 vjet burg nuk u mjaftun, s'u ngopën ushunjzat, xhelatët mendjemarrë. Më ndoqën kama kamës, lakun ma shtrëngun, më ndoqën gjithë jetën, pse jo, deri në varr. Ma hoqën përgjithmonë të shtrenjtën, lirinë, m'i hoqën të gjitha, kot kam mbet i gjallë. Shtëpinë ma rrënun, nuse më dhanë robninë. Më lanë pa vajzë, pa djalë, më lanë të qaj me mall. Gjithë jetën vetmue, larg prej njerëzve të mi. S'paç me ka të lazdrohem, kujt t'ia them një fjalë. Trup e shpirt plagosun, s'gjeta kurrë qetësi. Sot në moshë të shkume, maleve kam dalë. Nëpër malet Arnit, pa anë e pa fund, në këto shkrepa e thepa që s'ke ku ve kamën, më përplasën, më rrëzun, ma randë se gjithkund. Më rrëzun mos me u çue, o Zot banu gjamën, e prap s'kanë nginjun, gjindosen kur më shohin. A thu se u zuna fronin, u prisha humorin, më vrejnë me inat e fort mirë më njohin. Nuk më thyen kurrë, jetën krejt ma nxinë. Kjo është një poezi e shkruar në Arrën mbasi doli prej burgu. Pa, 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 nuse më dhanë robnin, çfarë fjalë. Sepse nuk e lanë, edhe masi mbaroi burgun 20 sa vjet, nuk e lanë as me e taku nusën e vet. Më e dënun me nejt vetëm larg familjes. Ha, ha, ini mirë ma, ini kamunia. Hajde tjetra, ini lodha. Avzi Nela ishte një revolucionar i pavdekshëm, që me qëllim edhe pushteti që është i asaj klase politike, por edhe këta që veshën ato, po themi ne, leshtë e deles, më shqip me e thonë, po. As këta nuk kanë dashur që ta lartësojnë Avzi Nelën aty ku e meriton. Dhe ai prandaj thotë, o liri, o vdekje, nuk ka rrugë të mesme ja. që e ndalon ato. Nuk them se jam trim. Jo, as frikacak. Thellë n'afshet e shpirtit më grafllon guximi. Vdekja për liri nuk më tremb aspak. Si e duron robninë zemra e një trimi? Pse or, pse të kem frikë? Frikë se mos po vdes? O çfarë marrie? Ndoshta faj për mue? Të ecësh zvarrë si krimb, të mos jesh kurrë serbez? Këto s'ia fali vetes. Kjo m'ban me u mendue. Pse të më dhimset jeta? Pse u dashka kursye? Veç me përtyp bukën, me u rrapac si kalë, pa një fjalë ngushëllimi, pa një ditë lumnie, unë skllav i bindun, tash kur s'jam as djalë? Deri kur durim? Deri kur me shpresë? Jo, jo, mos m'i thoni, këto fjalë nuk i due. Me durim e shpresë nuk duhet vdes. Si dhe jeta edhe vdekja duhen meritue. S'meriton asnjanën kur mbetesh gur varri, ndaj rri e mendohem jetës m'i dhanë fund. Le të kënaqet hasmi, e le të qesh i marri. Liria më thërret, vdekja nuk më tund. Jo, ku je Fatmir Hebac? A je gati me përjetu dhimbje? Dhe nëse dikush e ndigjon poezinë e Avzi Nelës, çdo fjali e saj ka një film vetvete. Po.